Të gjitha palët e përfshira në procesin gjyqësor në gjykatën e Elbasanit për lirimin nga burgu të Sajmir Tahirit, rezulton se ishin dakord që ministri i brendshëm të linte Qelin. Ora News ka mësuar se në këtë gjykim, asnjë nga përfaqësuesit e institucioneve nuk kundërshtoi lirimin e ish-zyrtarit të lartë, përfaqësuesi i prokurorisë Elbasan, Mustafa Muçi, përfaqësuesit e shërbimit të provës Tiranë, juristi i burgu të Kosovës në Lushnje, ishin dakord me kërkesën e Tahirit që pjesën tjetër të dënimit të mbetur për një vit e 8 muaj e 15 ditë ta vuajë në ambientet e shtëpisë së tij në kryeqytet. Në këto kushte, gjyqtarja e çështjes Matilda Fetahu ka miratuar kërkesën e lirimit. Në 2 qershor 2023, ajo vendosi të pezulloi ekzekutimin e dënimit në ambientet e burgut dhe urdhëroi që ish-ministri i brendshëm pjesën tjetër të dënimit të qëndrojë në shtëpi. Sipas gjykatës, nga dënimi prej 3.4 vite burgimi marr për akuzën e shpërdorimit të detyrës, 1 vit e 4 muaj është vuajtur nga Tahiri gjatë qëndrimit në burgun 313 në Fier, në Rogozhin dhe së fundmi në burgun e Kosovës në Lushnje. Sipas vendimit të gjykatës, Tahiri ka përdorur një epikriz mjekësore të bashkëshortes së tij, e cila del se ka të pamundur të kujdeset për 2 fëmijët e mitur për shkak të gjendjes shëndetësore ku ndodhet. Duke u bazuar në nenin 59A të Kodit Penal, Tahiri u drejtua gjykatës së Elbasanit me një kërkesë për vuajtjen e dënimit të mbetur me qëndrim në shtëpi. Fillimisht çështja u gjykua nga Elis Dine, një gjyqtar i ri, i cili më pas u përjashtua nga ky proces penal me kërkesë të avokatëve mbrojtës. Pas përjashtimit të tij, çështjen e mori kryetaria e gjykatës Elbasanit Matilda Fetau, e cila vendosi para ditën e së premtes të pranoi kërkesën e Tahirit, duke çuar këtë të fundit të vuajë dënimin e mbetur në ambientet e shtëpisë. Për lirimin e Tahirit nga burgu, pati reagime të forta nga politika dhe ambasada amerikane në Tiranë.